Nëse ke një plan të parë me cilën të diskuton, është Prishtina. Republika Kosovës dhe Republika Shqipërisë nuk e kanë luksin t'i bëjnë kashëllik dhe shfaqje njëri tjetrit, si treguesi i degenerimit të kësaj marrëdhënie, por shkak të protagonizmit personal është një pikë ulët e paregjistruar më parë që nga pavarësia e Kosovës. Është Tirana kur diçka i duhet Prishtinës. Si keni parë ju këtë? Si shfaqje. Nëse ke një plan të parët me cilën të diskuton, është Prishtina. Nuk shpaloset planin media për t'i bërë kashëllik Prishtinës. Kush do të qeverisë? Mund të qeverisë një miku yt i zemrës, me cilën të hahet muhabeti, njihesh prej shumë kohësh, ke pikpamje të përbashkëta për jetën. Mund të qeverisë dikush tjetër, s'ka rëndësi, me cilën nuk ke lidhje marrëdhënie, apo e ke patur dhe të shprishur marrëdhënie. Republika Kosovës dhe Republika Shqipërisë nuk e kanë luksin t'i bëjnë kashëllik dhe shfaqje njëri tjetrit. Ndaj, me që përmende planin, plani duhet t'ishte konsultuar me qeverinë e Kosovës, dhe jo të bëjë publik si kashëllik ndaj qeverisë Kosovës. Ndaj, zotimi im, sa i takon këti aspekti, është që asgjë pa koordinim me Kosovën dhe gjithçka në funksion të Kosovës sa i takon politikës tonë rajonale. Po, me gjithat, plani juaj, ose se keni parë, në fakt, nga perspektiva ju, kur një lider, një kryeministër i Shqipërisë vjen në Prishtinë dhe nuk takohet me homologën e tij në Prishtinë. S'ka ndodhur më parë, ka ndodhur tani, si tregusi i degenerimit të kësaj marrëdhënie dhe kostos lartë që paguan interesi kombëtar në të dy anët e drinit, kur i thonë, për shkak të protagonizmit personal dhe përdorimit të çështjeve kombëtare në funksion të agendave të brendshme politike, të populizmit. Pra, kjo është diçka që duhet shmangur me çdo kusht, është një pikë ulët e paregjistruar më parë që nga pavarësia e Kosovës në marrëdhëniet midis dy republikave.